Ishulli i Kubës është vendosur në qendër të vëmendjes ditët e fundit. Vendi është duke u përballur me një sër krizash që përfshin fatkeqësitë natyrore dhe tensionet gjeopolitike. Vetëm gjatë 4 muajve të fundit, Kuba ka përjetuar 3 ndërprerje të plota të energjisë elektrike, duke lënë miliona njerëz në errësirë. Situatën e ka rënduar edhe një tërmet me magnitudë 5.8 ball që goditi brigjet juglindore, duke ngjallur panik dhe pasiguri mes popullsisë. Presidenti amerikan Donald Trump ka kërcënuar vendin për ndërhyrje ushtarake, duke cilësuar Kubën një shtet thellësisht të dobësuar. Burime mediatike sugjerojnë se Trump mund të jetë i hapur për një marrëveshje me regjimin kuban, por me kusht largimin e presidentit aktual Miguel Díaz-Canel, duke ndjekur modelin e përdorur më parë në Venezuelë. Përballë kësaj krize, qeveria kubane ka njoftuar një lëshim historik. Oscar Perez Oliva Fraga ka deklaruar se kubanët që jetojnë jashtë vendit do të lejohen të investojnë dhe zotërojnë biznese private në ishull, sidomos në sektorin e infrastrukturës. Ky vendim është një përgjigje ndaj kolapsit të sistemit elektrik, ndërprerja të cilit ka paralizuar jetën e përditshme. Spitalet kanë shtyr operacionet, rrugët janë bosh nga mungesa e benzinës dhe furnizimi me ushqime bazë është i vështirë. Qeveria akuzon Washingtonin për shkak të bllokadës energjetike. Prej janarit, mbas ndryshimeve politike në Venezuelë, SHBA-t kanë ndaluar dërgesat e naftës dhe kanë kërcënuar me tarifa çdo shtet që tenton të furnizojë ishullin. Dy nisma pritet të arrijë në Kubë më 21 mars, me qëllim ndihmën ndaj qytetarëve, një anije civile me ndihmë humanitare nga diaspora kubane në Miami dhe një autokolon ndërkombëtare Nuestra America me mbi 20 tonë ushqime dhe pajisje mjekësore. Edhe një delegacion nga Italia, i udhëhequr nga eurodeputetët Ilaria Salis dhe Mimo Lucano, udhëtoi drejt Havanës për të shprehur solidaritetin me popullin kuban dhe për të ndihmuar ata që po vuajnë pasojat e embargos amerikane. Edhe pse tërmeti i fundit nuk shkaktoi viktima, lëkundjet u ndjen mbar ishullin, duke rritur frikën në një popullsi që tashmë përballet me kufijtë e mbijetesës. Në këtë situatë, Kuba qëndron në një balancë delikate mes krizës humanitare dhe presionit ndërkombëtar.